Shtimi i numrit të rasteve të reja me COVID ka bërë që autoritetet shëndetësore të vënë në zbatim skenarin për përgatitjen e spitaleve rajonal për trajtimin e pacientëve të prekur nga infeksioni. Në Durrës i gjithë reparti i infektivit po kthehet në spital COVID, ndërsa do të ketë në total 40 shtretër. Në momentin kur Ministria e Shëndetësisë do thotë po do hapen spitalet rajonale në varësi të prurjeve, patjetër që ne e hapim. Biles ne në këto ditë po mbulojmë komplet spitalin infektiv me postacione oksigjeni, pra gjithë spitali do të bëhet me oksigjen. Ka filluar puna dhe për 3-4 ditë mbaron. Përgatitjet po bëhen gjithashtu edhe në spitalin e Fierit. Ne, si operator i Jugut, kemi sugjeruar që mundet të bëhet spitali rajonal i Fierit. Normalisht të tre spitalet rajonal janë gati, në kuptimin i kanë kapacitetet për të mbajtur, lëvizin me shtretër të ndryshëm, por nuk mendoj se do të harri pjesa deri në vënjen e spitaleve rajonale. Ndërkohë në spitalin e Lezhës po shihet mundësia për 16 shtretër, ku do të marrin trajtim pacientët që do të paraqiten në gjendje të rënduar si pasojë komplikacioneve nga COVID.